Në vazhdimin e takimeve për të falendëruar zgjedhësit, Erjon Veliaj ndali në njësinë 7. Ndër të tjera, ai nënvizoi se në kryeqytet, si votat për kryetarin e bashkisë dhe për këshillat e dhëna në favor të Partisë Socialiste janë të njëjta. Njerëzit e kuptojnë që po, bashkia ka kryetar, po ky kryetar ka dhe një skuadër që quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Se dakord. Dakord. Ata mundohen thonë më se këta janë pushtet, sigurisht që do marrin më shumë vota. Po ata nuk gjejnë dot përgjigje si ka mundësi, jo vetëm që marrin 60.000 vota më pak se ne. Po kur vjen puna ke votat e partisë, ato përgjysmohen edhe një herë. Sepse njerëzit nuk besojnë as te kandidat, nuk besojnë as ka jo skuadër. Ne kemi kapiten, kemi Diramën, ne kemi skuadër Partisë Socialiste dhe ne kemi një program për Tiranën që ta çojmë vetëm përpara. Për Veliaj, mbyllja e fushatës së 14 majit shënon nisjen e garës për zgjedhjet e 2025-s. Një nga arsyet pse ne fitojmë është se ne nuk presim kur vjen 30 ditë fundit. Dhe kur të tjerët kujtohen që janë bërë 40 shkolla, janë mbjellë 1 milion pemë e janë bërë mira rrugë. Ata kujtohen në minutë fundit dhe i vënë re në minutë fundit, kurse ne kujtohemi për njerëzit për ditë. I vëmë re nevojat për ditë dhe i zgjidhim hallet për ditë. Kjo është formula fituese për këtë fushat edhe për çdo fushat tjetër. Edhe pse në këshill ka shumicën për të kaluar vendimet, Veliaj apeloi anëtarët e opozitës. Ne kemi një shumicë dërmuese në këshill bashkiak. Ne nuk kemi nevojë për numra të tjerë. Duke qenë se nevojë s'kemi, po dëshirë kemi, jemi akoma më të lirshëm. Të shkojmë dhe t'i themi njëri tjetrit o shok, sa ti et Saliu, nuk do bëj hajër.